Temperatura nën 0 dhe rreshje dëbore mësoni se çfarë do të ndodh me motin javën e ardhshme. Vendi ynë u ndikua nga kalimi një fronti okluz meteorologjik, shoqëruar me masa aerore të lagështa dhe kontraste të forta termike. Kjo situatë solli si rezultat rreshjet e dendura dhe të rëmbyeshme të shiut, kryesisht përgjatë ultësirës perëndimore, ndërsa rreshjet e shiut do të vijojnë deri në fund të ditës. Por si do të jetë java që presim përpara, edhe pse na ndajnë vetëm disa ditë nga stina e dimrit, ditët që presim përpara duken tipike dimri. Thën kjo duke marrë parasysh parashikimet për rreshje shiu, rënjen e temperaturave si dhe rreshjet e dëborës. Për ditën e sotme parashikohet që moti të jetë me vranësira mesatare dhe të dendura si dhe rreshje shiu të herpasershme me intensitet ulët dhe mesatar në formën e shtrëngatave në relievet e larta malore rreshje dëbore. Për ditën e martë dhe të mërkur pritet përsëri kalimi një fronti të ftohtë atmosferik. Sipas SHMO, moti parashikohet me vranësira të dendura dhe rreshje shiu, të cilat ditën e martë do të jenë të herpasershme me intensitet mesatar dhe përgjatë ultësirës perëndimore deri të lartë në formën e rebesheve dhe stuhive. Ditën e mërkur, rreshjet me intensitet ulët dhe mesatar në formën e shtrëngatave. Në relievet malore në lindje të territorit, rreshje dëbore duke filluar nga dita e njëte. Pritet përmirësim gradual i kushteve atmosferike. Moti për këtë ditë parashikohet me alternime kthjellimesh dhe vranësirash, shoqëruar me rreshje shiu të erpasershme, por të dobta dhe lokale. Për ditën e premte, moti parashikohet i kthjellët, por me rënje të temperaturave, të cilat në relievet malore në lindje pritet të kapin vlerat negative.